Miq bashkëpunëtore, shumë klient nga Kosova, por edhe nga Gjermania, u mblodhën për të vestuar 40 vjetorin e themelimit të kompanisë Aluplast. Shumë sfida, një rrugëtim jo i lehtë, por që cilësia e cilësia bën që kjo kompani të jetë lidere në vend, e po ashtu të rëmbejt çmimin ndërkombëtare. Në mesin e shumë tëftuarve, përfaqësues të kësaj kompanie prezantuan sukseset ndër vite. Të nderuar pjesëmarrës, mësafir, zonja dhe zotëri, kam nderin dhe kënaqësinë që në emrin tim personal dhe familjes, ju përshëndes dhe ju falenderoj përzemërsisht për pjesëmarrjen e juaj në këtë mbrëmje të organizuar nga familja Sajc, për nder të 20 vjetorit të themelimit të firmës, po edhe për nder të sistemit dhe inovative të cilat i kemi sjell në këtë vit, ose do dalin në treg për e pa. E kreu më i lartë i kësaj kompanie, Patrick Zeitz, tha se kjo kompani synon që për pako të jetë ndër kompanit më të mira në Evropë, kjo fal besimit që ka fituar nga klientët. Besimit që kemi fituar përmes blerjes dhe inovacionit ka bërë që të zgjerohemi. Aluplast vazhdon të ketë rol thelpsor në treg. Rrugës, gjithmonë kemi pyetur veten a e kemi bërë të duhurën për tregujt evropian. Andaj, lidhja me partnerët ka qenë shumë e mirë, sepse ka pasur gjithmonë sugjerime të reja dhe vetëm kështu mund të jemi të suksesshëm në treg. Aluplast ka treguar stabilitet në punën e saj. Andaj, synojmë ta prekum tregun edhe më shumë, duke synuar që vitet e ardhshme të dalim të dytët në Evropë për nga puna dhe cilësia që Aluplast ofron. E në këtë mbrëmje shumë të veçantë u prezantua dizajni më i ri, Energeto Neo, ku ka për qëllim ruajtjen e energjisë. Aluplast, një brand gjerman tashmë me punën e tyre, është lider në prodhimin e dyereve dhe dritareve, jo vetëm në Kosovë, por kudo në botë.